publike që po bën qeveria, unaza e re, thuman kashar, jo, më lejo të shprehem. IKMT-ja në përgjegjësinë dhe misionin e saj ka çlirimin e hapësirave publike për realizimin e veprave të mëdha, sikurse ju thash më parë. Çdo ndërtim pa leje sot ndiqet nëpërmjet sistemit të dronave bajraktar, i cili përcjell një mesazh duke alarmuar sallën e IKMT-s, e cila dërgon grupin për identifikimin e çdo ndërtimi pa leje. Në bashkëpunim me IMT-t e bashkisë, si dhe policinë e shtetit, ndiqet në kohë rekord çdo ndërtim pa leje në territorin e Shqipërisë. Aktualisht, IKMT ka prishur rreth 250 objekte të cilët kanë qenë pa leje, të skualifikuara nga procesi i legalizimeve dhe në këtë mënyrë i ka hapur rrugë investimeve të mëdha dhe veprave publike të unazës re dhe shumë veprave të tjera. Tani rasti i Pogradecit, kjo është këmbana më e madhe e alarmit për shoqërinë shqiptare, se si një ngjarje kthehet në një krizë nga ana e mediave dhe nga ana e publikut. U manipuluan të gjitha faktet. U hodh balt mbi policinë. U shëndrua nga një ngjarje në një krizë. Nuk jam as gazetar, as politikan. Vazhdoni punën. Jam ministri i brendshëm, veprimet e policisë në raport me ditën e ndodhjes së ngjarjes ishin shumë të qarta në përputhjet plot me ligjin, policia e shtetit atë ditë ishte në detyrë, do të jetë në detyrë dhe do të ngrihet në lartësinë e duhur në ditët në vijim. Faleminderit dhe për Pogradecin. Drejtori i ri i përzgjedhur i policisë së shtetit, unë ju bëra me dije procedurën, aktualisht në dijenin time janë skualifikuar 4 kandidatë dhe procedura e përzgjedhjes do të vijoj në ditët në vijim, i është dërguar institucioneve dhe agjensive të zbatimit ligjit shkres për konfirmimin e pastërtisë së figurës së kandidatëve, priten përgjigjet dhe në bazë të përgjigjeve, komisioni do të vlerësoj kandidatin dhe më vonë do të vijoj intervistimi. Brënda kësa jave, ministri i brëndshëm do t'i propozoj këshillit ministrave kandidatin i cili do të jetë i aftë për t'a fituar këtë garë. Faleminderit. Jo, e një minutë që t'jemi korrekt tani dhe për fjalën se e kërkova që në fillim. Ju, unë e di që s'do vini i dejnë 2034 që në pushtet. Edhe e kini këtë punë lodhjet gjatë dhe keni mundim gjarë, a ke prasy. Problemi është që ministri sa po ka në detyrë, e tha dhe vetë, 50 ditë e dimë dhe na. Ne e ministrin këtu e këna thirë për ta ba presione e santaxe, okej, po unë po presë, ne se jena pashku dhe ne me ju për marë ministrin, se pa ne ju nuk e bishim ministrin. Okej. Këtë e falenderojmë që ka ardhë, edhe i thona mirë se erdhin Komision të Sigurisë, të lutem, a ke mundësi me mlanë, se unë... Zotë Stega, e keni për procedurë që të kuptojmë... Për procedurë e falenderojmë ministrin që ka ardhë, e falenderojmë të dhe ju, po t'i lam një shansë ministrës, më sfidojmë presionet kash mlaja, sepse ministrin e tha vetë, nuk jam as politikanë, nuk jam asë gazetar. Ju lutem, a ka mundësi me alan një mundësi ministrit që të prezentoj punën e vetë të këtyre 50 ditëve, edhe punën që të bajnë të ardhmen, edhe kur vinë herë tjetër, do jena shumë dakord sa janë të një gjumë me vëmendje sa në. Ti lam mundësin që kur vinë herë tjetër bashkohëm dhe unë me ju që i ministri që ka gjana që i ka nërmazdore dhe ata që i ka premtu, të avem duke e t'i bajnë. Ne e përrendin për sigurinë në gjithë, si pozita, si opozita.
Natyrshëm që ka një ministeri, diçka është vlerësuar që ka këtu me bati çka më mirë. A do na merr lan shansin që ky kur vin komisioni sigurisë mos na shojë ne si Gogola, po të na shojë si koleg që njerëz që mbështesim për çdo gjë për sigurinë edhe rendin në vend. Do ju kisha ftuar miqësisht me kënd gjithë cili transparent. Ju zotë i flamur keni qenë edhe ju minister, ju kena respektu. Edhe ju keni pas meta, edhe ju keni pas dëpsi, po e na mundu me kënë pjesë e bashkëpunimit me ju kur ju ishit pushtet, që ne të bëjmë rendin sigurinë sa më mirë. Këtu i pjesë e mire të potetve vinë nga rallët e policisë, vinë nga rallët e ushtrisë, gjithë cili e ka shqetësim problemin e sigurinës kombëtare. Ti nëmë ministrit një shansë, me që zvjen nga politika, po vjen nga ngritja profesionale e ti, ka arë minister, ashtë blersu, edhe Saljani e respektoj edhe e blersoj, për lej mundësi Saljani, jo veç presione se ky po ta heki atë masken, edhe këtë tipe pa presion. Po këtë përrim pozicionin e ministrit, që dojnë me nga përptu për të ardhmen. Ju lutëm, a ka gjarë kriminale? Natyrshëm ka. A duhet me punu? A duhet me intensifiku? Për qa po bëhet ndryshimi? Se ne këtë nuk mund të thonë zotnia që nuk kanë punu mirë, po të themun që s'kanë punu mirë. Këto që të vinë të punojnë ma mirë. Hapë mas hapi të jo përmirësojmë sigurin në rendin në vend. Presionin mos bani se nuk është mirë. Faleminderit. Faleminderit zoti Sterkaj. Ju lutem të nderuar koleg. Nga pjesë e opozitës ka kërkuar fjalën, paktën çka kam regjistruar unë. Dom Saljani, ikun Noka, Aslani, Çela, Metaliaj, Mamutaj, Kryemadhi dhe Gështenja në fund. Nga pjesa e majorancës që i kam zoti Qefaliaj, Dhima, Kolçaku, Sina, Denisi, Sterkaj dhe pjesa tjetër, si pas radhës. Po pambaroj dhe për të bërë me dije që kjo dhe të përqenë. Ju lutem, respektoni edhe